Rikthehemi sërish në studio dhe në këtë pjesë të programit do të flasim për modën. Vin nga Kosova, por operojnë edhe në Shqipëri. Agjencia e modelingut Eda Web ofron kurse modelingu për fëmijë, sfilata dhe trajnime profesionale. Kam kënaqësinë të mirëpres në studion e Living Day Edita Lura Salihu. Përshëndetje, mirë se vjen, shumë kënaqësi të të mirëpres. Faleminderit shumë për prezencën dhe sa bukur që do të flasim për disa krijime shumë të veçanta, por mbi të gjitha për një moshë të re të cilën ju doni ta udhëzoni në një drejtim të caktuar. E nisim menjëherë duke prezantuar Eda Web. Çfarë dallon Eda Web nga agjencitë e tjera për sa i përket stilit, por edhe mënyrës se si punon me modelet? Atëherë, Eda Web organizon sfidata çdo 3 muaj. Të gjitha sfidatat i kemi zakonisht nëpër televizione. Kjo është ajo që bën më të veçantë firmën tonë. Kemi mësuesit profesioniste të cilët i trajnojnë vajzat në mënyrë shumë profesionale. Edhe vajzat kanë filluar me një pasion shumë të madh, domethënë e kanë marrë shumë afër zemrës, i pëlqen shumë mënyra si hyjnë në skenë, e japin vetbesim shumë të madh, si e shohin edhe veten e tyre nëpër televizione, domethënë që kanë marrë me shumë qef, e kanë me shumë pasion dhe shpresojmë që të kanë jetë shumë mirë. E uroj shumë këtë gjë. Na tregoni pak më tepër rreth kurseve tuaja. Nga cila moshë fillojnë regjistrimet? Atëherë, regjistrimet i kemi nga 4 deri 14 vjeç, e kemi të ndara në grupe, vajzat e vogla dhe vajzat pak më të mëdhaja, që mësuesja ju ushtron në mënyrë profesionale. Sa zgjasin kurset e kjo? Nuk është që kemi një periudhë sa zgjat, për arsye se ne kemi sfidata vazhdimisht. Përderisa vajzat kanë dëshirë të marrin pjesë në sfidatat që ne organizojmë, ata kanë gjithmonë bashkëpunim me ne deri në moshën 14 vjeçare. Domethënë në moshën 14 vjeçare vajza vetëm certifikohet nga ana jonë. Si bashkëpunoni me brande apo me dizajner për të dhënë mundësi të veçanta edhe unike modeleve tuaja? Po. Ne po kërkojmë vazhdimisht kryesisht kompani fustanesh për fëmijë. Ne i reklamojmë nëpër televizione të ndryshme. Domethënë vajzat kanë një prezantim shumë të bukur, prezantojnë në mënyrë shumë të bukur fustanet, kështu që ja vjen për të gjitha kompanitë e fustaneve për fëmijë, ja vjen në bashkëpunim me ne. Edhe unë këtu do të veçoja Art, Zanat dhe Tradit, e cila është një markë shqiptare me 11 vite përvojë e specializuar në krijimin e veshjeve festive për fëmijë. E para në tregun shqiptar që solli konceptin e qeras dhe të shitjes së fustaneve më të veçantë për evente të rëndësishme. Art, Zanat, Tradit kombinon stilin elegant me punimin artizanal dhe dashurinë për çdo detaj. Me një koleksion të pasur, të krijuar për të lënë kujtime të bukura në çdo fest, mbetet gjithmonë zgjedhja e parë prindërve që kërkojnë cilësi, fines dhe personalizim për veshjen e fëmijëve të tyre. Dhe tek sfilata e sotme do të kemi mundësinë të shohim një koleksion pikërisht nga Art, Zanat dhe Tradit. Po, e falenderoj shumë vajzën e fustaneve dhe ka bërë një punë shumë të mrekullueshme sot me vajzat. Dhe ne do të kemi mundësinë që t'i shohim vetëm pas pak minutash këtu në studion e Living Day, e cila do të transformohet si asnjëherë tjetër. Do të kemi mundësinë e një pasarele të një sfilate ku ju do të shihni zonjusha të vërteta, të cilat janë veshur me fustane të mrekullueshme. Me sa di, po bëheni gati për një sfilat në Paris. Po. Do të më tregoni pak për këtë projekt? Po punojmë në rreth një bashkëpunimi me disa kompani franceze. Sfilata do të jetë pak a shumë gjatë muajit prill, nuk është caktuar akoma data e saktë, për arsye jemi akoma në punime. Po kërkojmë edhe kompani shqiptare të bashkëpunojmë me ta, kështu që dyqanet e fustanave mund të na kontaktojnë kush është interesuar për të reklamuar fustanet e tyre atje. Po kërkojmë edhe vajzat e reja, të cilat kanë dëshirë të prekin pasarelat e Parisit. Me siguri do të jenë të shumta vajzat të cilat dëshirojnë të bëhen pjesë e kësaj sfilate, e këtij eventi që ju organizoni në Paris. Por jo vetëm vajzat, por edhe prindrit e tyre e kanë këtë dëshirë. Si mund të bëhen pjesë? Ju do të bëni një përzgjedhje, një seleksionim, kushdo mund të regjistrohet? Kjo sfilat nuk e përfshin vetëm vajzat e kursit, secila vajzë që ka dëshirë të marrë pjesë mund të regjistrohet, normalisht në kundër një pagese, por është e konsiderueshme për sfidatën të cilat të tjetë. Do të thonë kush është interesuar mund të na kontaktojë nëpërmjet Instagramit tonë dhe aty japim informacionet më të detajuara. Dhe gjatë bisedës tonë kemi patur
numrin e telefonit ku mund të vihen në komunikim me Eda Web. Aty do t'jetë ekipi stafi që përgjigjet me njëherë, cilat janë disa nga kriteret që i keni të rëndësishme që ato të bëhen pjesë e agjencisë tuaj. Do me thonë kursi jo nuk e kërkon që t'jenë vajzat profesioniste, nuk kërkon që të kemë pasur provoj, pasi që kemi mësuesit tona, ato i ushtrojnë në mënyrë shumë të profesionale. Kush është interesuar mund të vetëm të na kontaktojnë dhe ne mirë me të gjitha. Nga Shqipëria edhe nga Kosova, gjithashtu, me qënë se ju operoni edhe në Shqipëri, edhe në Kosovë. Dhe mbuloni një pjesë të rëndësishme të shumë aktiviteteve me vajzat të cilat trajnohen se si të qëndrojnë dhe si të sfilojnë si modele. Erdhi momenti që ne të mund të shohim sfilatën e përgatitur nga Eda Web. Okej, atëre Edita duhet t'ja lëm të gjithë hapësirën dhe të gjithë vëmendjen siç e meritojnë modelet të cilat ju i keni përgatitur me aq shumë dashuri për këtë sfilatë.
Sa bukur, sa bukur, sa bukur. Njëri fustan më i bukur se tjetri dhe vajzat që mbanin kaq hishëm secilin. Jemi në fund të takimit për ditën e sotme. Faleminderit që qëndruat në shoqërinë e Living Day në Vision Plus. Mirupafshim.